Natur sa te gëzuara të dëborës, kanë veshur me të bardha male fush, drurët dhe shtëpite bukurë. Një zok I vogël kërcen, pup, pup, për të ngrohur mbi degëzat e qveshura të mbuluara nga dëbora e bardhë. Fëmijët të gëzuar vizatojnë në sallën e ngrohtë të kopshtit të tyre të mrekullueshëm. Zok I vogël. Zogu I vogël është ullur me fëmijë. Sa ngrohtë që është këtu. Së bashku shohin në televizor, pamje mallështore nga vendi vin. Kaloi, bora u shkri dhe dielli pranverës I mbushi trurët me gjelbërim. Tani zogu I vogël nuk ka më ftohtë. Fëmijët e lëshojnë dhe a I flutron I gëzuar në përkaltërsi. Krimbat e shëmtuar po I han mollën. Sa keq I vjen majlindës. Sa keq u vjen gjithë voglushve. Krimbat u shfarosën, por të tjerë mund të vinë për sëri. Prandaj fëmijët I lyejnë trungjet me gëlqere të bardhë. Kështu mollët do të rriten të shëndetshme dhe fëmijët do të hanë sa të duajnë.